Ka në kaluar 27 vjetë në 22 marsi e vitit 1992, datë që për shqiptarët shënën fundin e komunizmit dhe fillimin e demokracisë. Nëse i këthejnë kokën pas për kryetarin e partijës demokratike Lulzim Basha, të gjithu bëm bashkë atë ditë. Njerëzit u bashkuan me të vetë dëshirë dhe andar, lirin për të ndërtuar një jetë më të mirë, lirin për televizor, lirin për arsim, lirin për biznes, lirin për të shprehur, lirin për të zgjedhur e për të zgjedhur. Por ky ushtim 27-vjeçar drejt lirisë dhe Evropës demokratike, me arritjet dhe dështimet e tij, ka qenë i dhimbshëm dhe plot sakrifica, shkruan kreu demokrat në mesazhin e tij në rrjetet sociale. Sot Shqipëria po na thërret përsëri sepse rruga jon drejt lirisë dhe Evropës është në udhkryq, është në dorën ton ta përmbyllim atë, duke ndërtuar edhe në Shqipëri sistemin e vlerave të vërteta europiane. Gëzuar ditë të larmade. Lërë dëshmitarët kërësor të asaj dite, ishë kërë ministri Sali Berisha e risjel me një video, ku a i vetë kam bajtur një fjalim për para shqiptarve. Ditën e parë të demokracisë! Gëzuar ditën e parë të demokracisë, ditën që ndau e pokat dhe shkëputi shqiptarët nga regjimi më barbari Evropës, është urimi që bënë Sali Berisha 27 vjetë më pasë.